për ty, hoxhëllarët janë problem. Për mu nuk janë problem, mas hoxhëllarët as popat, po më dojë se unë janë problem. A kushta që janë problem? Une, ose unë kam qenë... Kushta që popat nuk janë problem? Nejë, mos je lugave. Oshte vërtet, nejë, këtu së dha s'kush. Une kam qenë në një orë mësime të një pop, dëmën, që e manë në një shkollë në veri, me po që shpo ma atë ora. Fantazish. Shiti. Po, shumë njështë. Po, është zëti, na. Po, edhe vesh kam shkuë për me për kurizitet me po që shumë. Kjo është deklarat amanti kushtetuse që mund bëhet Kosovë. Po, qatë deklarat, qatë të drejtë, jo ka dhonë atisari, jo ka dhonë qëvëria Kosovë, parlamenti Kosovë që ka mëretu kushtetutën. A e sigur. Po, sëpse... Se laicitet është a i skolli sëmë të aja, pa e atë drejtë. Po, dhe gjo, ata në praktik e shudzojnë këto, kanë të drejtë, sëpse... Të shkak sistemit paralel sërb, nëse ka mbohësht ata. Po, be, kënoj e ka mirëne, ti e ki keqne, a? Ti e ki keqne, e shudzojnë me sistemin... Me kurikullën ilegale të servisë, me përgomet Kosovës nuk e këtështon se se lehenë kushtetuta, zotis pahim. Sa po e shkele kushtetutën të klasinit? Ja, nuk është shkele kushtetuta, sepse ato e vlejën atisari, po ti, do më thonë, pëthuë që ti, do më thonë, jo këshë nëllë mësimin e religionit sërbën shkolla, po? Lejtësitet. A, jo këshë nëllë, jo me këqenë të përshkolle. Shiko, nuk bëhet kjo që këtu, është e drejtë e Kosovës me mnu një sistem të edukimin Kosovë. Por, ata kanë sërbë një autonomi në arsim. E pikës për që atë autonomi në arsim... Mirë po, zotis pa i, duhet autonomin me e zbatu në suazat kushtetutës Republikës Kosovës. Ti po del jashtë kushtetutës, gabim fatal po bënë. Okej, letë mërëmi... Gabim fatal po bënë. Letë vazhdojmë tutje, Nezhi. Jo, nuk e gëzojnë drejtën me ku i kulë sërbis. Nezhi dhe Alin, Nezhi dhe Alin... Albin Kurti pja u lejon, ti po shkronë për jam mahan, mirë. Që? Që që? Shë bëllet, kjo bëllet... Po gabim fatal po bënë, për ti s'po din që po fletë. Unë përëm qësosh, ti po Nuk mus lejoni ku kolegë doshtën, mus lejoni me egzistu dy të vërteta, nuk egzistujnë. Një egzistujnë dy të vërteta, po mund me egzistu dy qëndrime. Kushtetuta Republikës Kosovës është shteti, është neutral dhe i fejeve, nuk komësim të religion në shkollë. Këtutje, masim po bon dhe që, spekulim po bon. Po s'ka lidhje, nesra unë e bona kryminisër e lejej. Êshtë mund kryminisër me lejej, valë duhet parlamenti me... Ndryshime kushtetuse dy treta. Zvonë, e qarëzuar këtë qështje sështë... Vërta dy vështë, e pak i qëve. Po, am lehet përgjigjen për vizitë të kurtit, në lëpësavis se më lapa full. Vetëm pak. Tani në përja epë mundësin Nezhit, ta të përmend përsëri qështjen e gjamis në pjesën inferiore të ivrit edhe pasaj do ngelim aty ku të flasim. Ok, po dhe shumë parim kundër asit drejte, po jo më parim më bëjt kushtetuta e mund drejtet. Absolutisht, edhe këtë drejt në këtë drejt e kushtetut shmërin, pa asit diskutim. Lepo Savici, qka? Se unë desa të kaluj të cefta, po me që e kërkove? Jo, të vizitë, dhe më thonë, sigurisht që është drejtë e kryminisit që me i kreditu e sukses në vetë, me i përdorë për fushat, si që është drejtë e opozitës me avun pa pikat e vetët dopta, edhe e drejtë e elektorat